Politika radikale e bojkotit e Partisë Demokratike ka marrë një tjetër shuplak. Këtë radhë janë aleatët e djatë gjerman, të cilët i bëjnë me dije liderit opozitës mos pajtimin me linjën politike që po ndjek. Në një letër që mban datën 23 mars, zëvendës kryetari i grupit të CDU-CSU, Franz Josef Jung, njëherësh edhe shefi politikës i jashtme në CDU, thekson shqetësimin mbi zhvillimet më të fundit politike në Shqipëri. Zyrtari i lartë shkruan se Gjermania u angazhua në ndryshimet kushtetuese të reformës në drejtësi, që u votua me konsensus të plot në parlamentin shqiptar. Jung ngre shqetësimin se kjo reform nuk po vjet në zbatim si pasojë bojkotit parlamentar të Partisë Demokratike. Edhe pse ne jemi të shqetësuar se në zgjedhjet e 18 qershorit mund të ketë falsifikim, mendojmë se është rruga e gabuar që ky problem mundohet të zgjidhet përmes bojkotit parlamentar dhe deklarimin e mos regjistrimit për zgjedhjet e qershorit, nëse qeveria e zgjedhur shqiptare nuk jep me njërë dorheqen dhe të zvendësohet me një qeveri teknike nga të gjitha grupet parlamentare. Vonesa e reformës në drejtësi dhe bojkoti zgjedhjeve nga opozita do të kthenin Shqipërinë shumë mbrapa në rrugën drejt BE-s dhe do të dëmtonte shumë marrëdhëniet mes PD-s dhe CDU-CSU-s. Kjo nuk është në interesin tonë. Nuk ka e nuk do të ketë asnjë tërheqje. Duke u pozicionuar kundër politikave që po ndjek opozita, zëvendës kryetari i grupit të CDU-CSU i bën apel kreu të Partisë Demokratike të ndërpres me njëherë bojkotin parlamentar. Duke qenë se ka mënyra të tjera për të ulur rrezikun e zgjedhjeve jo të drejta, do doja t'ju drejtoja lutjen ton urgjente për t'i dhënë fund me njëherë bojkotit parlamentar, për të marrë pjesë në mënyrë aktive në zbatimin e reformës në drejtësi dhe për të regjistruar në zgjedhjet kombëtare pa vendosur parakushtet e përmendura më sipër. Për këtë ne jemi të gatshëm t'ju ndihmojmë me të gjitha forcat tona për të ndërtuar ura dhe për të bërë gjithçka për të siguruar zgjedhjet të drejta. Gjithashtu për këtë duhet synuar progresi në procesin e dekriminalizimit dhe në luftën kundër kultivimit të kanabisit. Dhe sigurisht ka dhe shumë mënyra të tjera. E rëndësishme është që të gjendet një rrugë e pranueshme nga të gjithë për të dalë nga kjo situatë ngatruar. Zëvendës kryetari i grupit të CDU-CSU, Franz Josef Jung, në fund të letrës i kujton kreu të Partisë Demokratike se ky apel bëhet me qëllim vazhdimin e bashkëpunimit mes grupeve parlamentare dhe dy partive.